Ish kryeministri Sali Berisha akuzon SPAK për amnisti të korrupsionit të lidhur sipas tij me qeverinë. Në konferencën e përjavshme me gazetarët, Berisha tha se mungesa e fletës së arrestit për Erjon Veliajn si pjesë e aferës së inceneratorëve, si dhe për Ilir Beqajn, për korrupsionin e koncesionit të sterilizimit në sistemin shëndetësor, janë arsye të mjaftueshme për të arritur në këtë konkluzion. SPAK-u ka dëshmuar tani kontrollin e plot politik të tij. Berisha akuzoi ministrin e Brendshëm dhe kryeministin si përgjegjës të ndërhyrjes në sistemin Teams për të fshehur sikundërta gjurmët e krimit. Duke sjellë në vëmendje bisedat e transkriptuara telefonike në funksion të dosjes Metamorfoza, Berisha i kërkoi partnerëve ndërkombëtar zbardhjen e bisedave të politikanëve. Ndaj dhe bëj thirrje Komisionit Evropian të dërgojë një ekip në të cilën të zbardhen të gjithë bisedat me grupet kriminale të politikanëve. Kushti i parë të publikohen një për një emrat që kanë mbajtur telefon të kriptuar për qëllime kriminale. Publikimi i tyre do të njohë shqiptarët me anën më të zezë të atyre që krimin e shtrojnë në votë dhe votën e shtrojnë në krim. Berisha tha sërish se zgjidhje janë protestat qytetare. Në qofë se ne nuk ngrihemi në protestat fuqishme për të përmbysur këtë regjim të bazuar kryekput në krimin, drogën, korrupsionin, vrasjet, të ardhmen në këtë vend nuk ka.